Një vendim i komunës së Obiliqit, Inzori jashtë. Këta banor të fshatit Hade që banojnë në këtë kompleks banesor tash e 16 vjetë, u paralajmëruan të lirojnë banesat. Anisa të hënën ishte afati i fundit për ta bërë këtë, këta po bojnë rezistencë e po i presin policinë në rast se vinë për t'i larguar me forcë. Na kanë jek me dhunë, na kanë vendusë, pa dëshirën tonë këtë banesa, sysh po duket, duhet me nëzirë, me nalon rrugën në pandemi edhe pe banesa. Sot dhe që 15 ditë, banor t'i në trishtun, t'friksun. Këto familje që tashti kanë betur vetëm 25 ishin larguar nga tokat e tyre, pasi ajo zonë i përkiste zonës ekonomike ku bëhen mije për nevojat e kekut. E si pas banorve, kompenzimi i tërsishëm ende nuk jo është bërë. Na ka dhonë vendimet i kena banesa, shku në vendim, është shfrytëzim dhe të bëhet kompenzimi pasunis, pasunia su paguë zimë. Në komunën e Obiliqit janë të informuar se këto familje janë kompenzuar për tokat e tyre, prandaj kanë vendosur të i largojnë nga banesat. Na i kemi edhe diso informatat të tje, që të gjithë ata kanë hek dorë nga banesat. Dhe kanë marë në kompenzim, të roje kanë marë, mjetë e materiale, po me gjithate, të lashët që i kanë me ministri në përgjykatë, ata i zhjithë me ministri, jo me neve. Flan Kosova dërgoj pyetje edhe tek Ministri i Ekonomisë dhe Ambientit Blerim Kuqi për të marrë vesh se kur do të përfundojnë tokat në lagjën Hade e Re, por ai nuk theu përgjigje gjatë ditës. Derisa nuk u bë zgjidhje këtyre familjeve, ata po paralajmërojnë radikalizim të protestës. Ne nuk kemi katjamojmë, ne do të ngritëm nëse është e nevojshme edhe tendat para komunës, do të qëndrojmë aty derisa të bëhet zgjedhja e banorëve të fshatit Hade. Por për këtë nuk po bëhet me rak drejtori i urbanizmit Arben Berisha. Ky thot se kompleksi banesor është pronë komunale dhe planifikohet u jepet në shfrytëzim rasteve sociale dhe kategorive të dala nga lufta. Prandaj, paralajmëroj se procedura për t'i larguar nga banesat këta banor do të bëhet javën e ardhshme.